Ai ishte i bindur që Shkodra ishte fituar 2 javë përpara mbylljes apo procesit të votimit. Dhe deklaroi aty, duke bërë edhe një sfidë zotit Berisha, duke thënë që unë jam këtu, unë e vërtet të vërtet që shtroj dreka darka, sepse kjo është në traditën time familjare. Pra duke u pyer edhe një konservator të vërtet, çka nga ana ideologjike nuk është shumë mirë me Partinë Socialdemokrate, por ishte një deklarat që kuptoi mirë nga ajo zonë. Dhe ai ka një konstante votash në Shkodër, në Vaun e Dejës, në Lesh, madje ai ka quar fitoren Pierin Dreu, dhe i ka dhënë fitoren më fal. Dhe e njëta gjë është konfirmuar në trendin e 2021-shit. Ai ka vetëm një trend rritës, çka do të thotë që është një faktor politik shumë i rëndësishëm.